धर्म सिंह बाप ने दी सिंहराज और सिंहपाल ने अपना शोक इंगोश न प्रताप तो बोध सिंहपाल पूर्व सिंहबाप किसी भी तो ये तनावा तो मंदु चलो कुछ कुछ कवा अबाल अबाल दो प्रारूप तो बाबा के बाद बाबा इन प्रकार बहुत पासी चीज तो रित जा उन्हें मंच में जा जाता था अब प्रयास साउदी तो लोगों तो वनाति बशुरिया बाउदितोरिय अतिगुष्टु मतो तो कुन बात पासी अब लोगों तो वहां तो से बात पासी से नुक मुरत में मदजू तो तो इस्तो अर्सिम अर्सिम बाशस अब बशुरिया अति यमारे बशिया अति यमारे इस्तो चे जिदो दूचे कुन बेतो तो अल्लाह जब शानु ने नमाज बंते दुआ बंते दूचे चे उन तो वहां इदितु at rum pa vaj dojt të ti që a nuk ka mund në vaj dojnë. Pra, për me fol, për personetetin e babaj tim, në shtë nuk më takon, për pra, dhe të thëmë disa fjallë se ka dhanë një kontribut që nuk e ka dhanë asë një djetarë të trojët të cilë kanë qenë edhe në të lojnë në vitori, për pun, më thëmë punë e ti që ka dhanë nuk e ka dhanë asë kush. Pse për thëmë këtë, se ata ishin mesin, ishin në fakultete, edhe nuk kanë arritë këtë sukses që ka arritë baba unë. Unë mua më mbëtë që ta falemenderoj, edhe Zotit ta shpërblej në këtë jetë, edhe njetën e amshëheshme, njetën e përheshme. Baba unë e vazhdoj rrugën e baba unë të vetë, ku së unë si pasas i baba unë tim, dhe të vazhdoj këtë rrugë zbashku në baba unë tim, për të dhanë një kontribut për gjeneratat që vinë pas neve, ashtu që popullatën ton të avizojnë, të këshëllojnë në rrugën e vërtet, që edhe gjeneratat që vinë pas neve të rrëkën diturijës, të rrëkën arsimit në gjitha aspektet, se Islami i panon të gjitha dëmit, të gjitha shkencët, edhe Islami rekomandon që njeriu të bëhet i ditur, ashtu që nesër jetë ati të jetë në lumtur, në këtë jetë edhe në jetën e përhershme. Besoj se në kontributin tonë që do të japni, ne do të jemi shumë më të lumtur, edhe shumë të jemi do të jemi më të ditur, ashtu që na në fshatin Gjipkov tash për tash i kemi 150 nxënës që vijojnë mësim besimin në mëktodën në fshatit Gjipkov, kemi nxjerë edhe për para donata, për tash për tash për cekin numrin, për inshallah, besoj se prejti mëktodën, prejti mësim besimit, dhe banën gjenerata të shëndosha dhe të kontribuën kësaj populatën. Në paskone i gjahir, i padinëshëm, kishna mu zëharu shumë pasin, ama Allah Gjellësha në hu, hishë nuk më ka bërë mazëm, Kurani zërë, e më ka nërë në zëndë, dhe më ka nërë në sinë, edhe dhe të abderin sinë, të e në punën e jetës, sa të kemë shnetë. A e jeta e jene akone në shti pasin, ama e dikon akone e li e se i kam pasin, kur më nadhen krejt, e mora kononen, i mora në zantit, nuk më e li e. Ere të punoj, inshallah, me amër të Allah, dhe erin fund, ere në zantit të mi, shka thash më të gjithë që këtë kanë shku në për fakulteta, elhamdulillah për zotit, kërët dhe musliman një banë, ato, që mështë, mështë e dhënë të islamit, se islamit mështë kujtë vënqinim rapametit, për vëtë të parë. Edhe une, që ka thash parëzit, që e kanë ronën mësimin natë edhe ditë, nuk e ka amku, ma prunë zëti nësif që une me mësu fëmijë, të në zala mësë me pas pasën, këtë diturien, une shka bash në gjithën të shpia pasin, e jam kam ardhen, e kam të fëmijë, ja kam su diturien, e edukatën islame, edhe i kam përësitën, i kam dhënë anët do me thonë që si përshidim, që jetëa e këti në tjetë parparim, edhe dhe kam qëmë me përshnat dherin dhekën, se si në kanë vëtë, në vëdhme, se më kanë vëtë.